Pas periudhës së gjatë dhe të vështirë të pandemisë, personat me aftësi të kufizuar po përballen me një sfidë tjetër, atë të rritjes së çmimeve të artikujve ushqimor dhe shërbimeve, gjë që ka vështirësuar më tej jetesën e tyre. I ulën një karrike me rrota për shkak të paralizës së gjymtyrëve të poshtme, Refik Duli kujton se ka punuar si shofer për 51 vite të jetës së tij dhe se tani po përballet me vështirësi të skajshme ekonomike. Qeveria i ka ofruar një ndihmë ekonomike për 3000 lekësh në muaj si kompensim për rritjen e çmimeve shkaktuar nga agresioni rus në Ukrainë dhe kriza globale e tregjeve, por ai thosë se kjo ndihmë nuk arrin të mulojë rritjen e madhe të çmimeve dhe shërbimeve të domosdoshme. Shtrejtimi i jetesë është në stratosferë për ne. Ne s'u blejmë asë gjënë më të vogël. Ilaçet i morim me pare, dhe me rimbursim rrënjë që janë rimbursim. Unë 86.000 lekë paguaj për çdo muaj ilaçe. Një ata ilaçe i paguajnë edhe gruaja, pensionet janë të vogla. Unë e kam marrë 30.000 lekë, gruaja jo. Atëherë vesh me që duhet për pjetë. Ashtu si Refiku, edhe Sabahat e Cuma përballet çdo ditë me vështirësi të panumërta, jo vetëm për shkak të 23 diagnozave që ka në trupin e saj, por edhe vështirësive të jetesës. Megjithatë, ajo përpiqet të përmbahet, duke u shprehur se dhimbjet e trupit janë më të forta. Nuk ka barku pasqyrë. Mund të hash çdo dallë bukë sheqere ujë. Nuk ta shef kush të çka ke hanger. Muan ku janë shumë si na. Edhe em duket vejdi si kur po së të heh, ka ardh, apo së të fatë për. Ke shumë këtu në moshta që asë diagnoz një kumë nuk janë. Jetoj me kempin që kam, buka thot nuk mungën. Paguj drita ujë në shtetit si janë bërç. Nazarino Sumula është 35 vjeç dhe pjesën më të madhe të kohës e kalon në kompjuter dhe duke dalë në qytet me karrosën e tij me rrota. Ai thotë se kishte shpresuar se pas pandemisë jeta do normalizohej, por lufta në Ukrainë ka rikthyer tek ai dhe familja e tij situatën e vështirë ekonomike. Dhe me këtë rritje të çmimeve është bërë shumë keq. Është bërë gati e papërbakushme. Kanë shku gjanat lekstrem, njërë të paparashikushme. Familia jeme punon vetëm baba, nana më shërbelu. Këto janë të vetëve të argëla. Baba punon sa për me majtë vetin gjakë, si kajtë. Nazarino thosë se në këtë periudhë të vështirë e vetja mbështetje për personat me aftësi të kufizuara është shoqata atyre para tetraplegjikëve ku bëjnë pjesë 107 anëtar. Vullnetarja kësaj shoqate, Imelda Kraja, thosë se vetëm gjatë këtij muaji janë shpërdar 250 pakë ushqimore në mbështetje të personave me aftësi të kufizuara në Shkodër. Gjatë kësaj periudhe, sidomos gjatë periudhës së luftës së Ukrainës, sigurisht që edhe pandemia ka influencu shumë një situatën social-ekonomike të personave me aftësi ndryshe. Ne si shoqat jemi munduar të ofrojmë këtyre personave gjërat më bazike, duke i ofruar shërbim social si dhe ndihmë ekonomike me ndihmën e organizatave të ndryshme të cilat na janë ofruar në këtë periudhë. Në Shqipëri janë miratuar një numër ligjës dhe vendimesh në mbështetje të personave me aftësi të kufizuara, si në drejtim të shëndetit të tyre, arsimimit, punësimit, aksesueshmërisë fizike në lëvizje dhe shërbimet publike, ndihmës ligjore falas, por pjesa më e madhe prej tyre kanë vështirësi të zbatohen. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullumsulo.